Berisha tha, jemi shumic, përsëri. Mlodhi e partit. Pse nuk është shumic? Nuk është. Në shtat korrik, nuk është shumic. Po çfarë ishte shtat? Shtat korrik. Ti, ai ishte këtu kur sa do. Ai ishte këtu kur sa do të arrizohet. Se se provon Basha. Ai ishte këtu kur sa do të arrizohet. Se se provon Basha. Me tin që ti keni bër për kafe. Me tin që ti keni bër për të bërë presion. I keni bër. I keni bër. Për të bërë presion gjykatës. Për të bërë presion gjykatës për vulën. Nuk e merr dot mendimet e tua. Është e drejta jote e lishme. Nuk e ndjen dot mendimet e tua. Ne po flasim për faktet. Po për faktet. Po si ka akoma, unë si kuptoj se ka akoma njerëz. Primarët e organizuar. Kush është kryetari i PD-s? Organizuar. Ne nuk kemi 100 kritika për kryetarin e PD-s. Pasi diskuton që është kryetari i PD-s. Sa është rezultati i primarëve? 56.000 veta kanë votuar me primarë, me listat e juaja. Po diskutojmë për primarët apo për çfarë? Po, Berisha për shumicë apo? Ora, po flasim për Partinë Demokratike. Partinë Demokratike, pra, si po thotë Shitun Merama. Partia Demokratike është kryetari i PD-s. Berisha pranoi. Kush është kryetari? Ai ka votuar si kryetari i PD-s, më thuaj. Berisha pranoi që kanë votuar si kryetari në primarë, zotëri. Dakor, nuk është Berisha, kush Shenka? Jo, jo, Berisha pranoi që kanë votuar socialistë në primarë. I dashur, më jep ti përgjigje. Kush është kryetari i PD-s? Largimi, largimi i kandidatëve, largimi i kandidatëve. Kush është kryetari i PD-s pas për falsifikim listash? Dakor, po thuaj ti kandidatën nga votuari. Treguat se sjeni shumicë. Po të bëj pyetje pak se ne vjeta. Pse ke frikë ta thuash? Pse ke frikë ta thuash? 622. Pse ke frikë ta thuash? Çka frikë më? A më thua kush kryetari i PD-s? Thuaj publikut, kush kryetari i PD-s? Kryetari i PD-s është Lulzim Basha. Ka dhënë dorëçi më burr. Jo, ka dhënë dorëçi, po gjykata është Lulzim Basha. A ka dhënë dorëçi? Kurse ju keni këshillin këmbë. Ti ke kryetar. Ju keni këshillin këmbë. Ti ke kryetar. Ju keni këshillin këmbë. Thuaj pak publikut. Këshillin këmbë. Unë kam thuaj. Këshillin këmbë. Unë kam kryetar final. Në këshillin këmbë. Unë jam kryetar të PD-s, jo sa liberisht. Ti ke një zotri. Në këshillin këmbë. Në këshillin këmbë. Mos e thuaj më gjë. Po thuaj më zotri, thuaj, lutem thuaj. Thuaj publikut tash. Më thuaj kush është kryetar për ty? Mos e thuaj më gjë. Jo, sta gjinjen, jo. Jo, nuk tha gjinjen. Para punës dëgjoj mirë fjalën kur ti thon. Nuk tha gjinjen. Ti do të bëj një pyetje shumë të dashur. Për mua për mua thotë është Sali Berisha, thotë kryetar. Zotri, kush është për ty kryetar? Zotri, kush është për ty kryetar? Zotri. Je para kamerës, po thuaj tash. Ta dëgjoj. Sali Berisha është kryetari i Foltorës. Lek Berisha, s'është për ty. Kush është? Kush është kryetari i PD-s? Për ty kush është? Për ty kush është? Kryetari i Foltorës. Për ty kush është? Kryetari i Foltorës. Për ty kush është? Pra dakor. Turbi është për media që quajnë. Ore, li turpë ndërtet. Kryetari historik. Jemi dy persona që po debatojmë. Unë them kryetari i PD-s është Sali Berisha. Ti për kë? Nuk është kryetari i PD-s. Kush është kryetari i PD-s? Dhuna në atë parlament. Dakor, po kush është kryetari? Ata burrat. Ata ti ke frikë ta thuash. Se po ta thuash, del bof para publikut. Ata burrat. Kush është kryetari? Ata burrat që sulmuan. Kush është kryetar? Për ty, kush është kryetar? Ata marrën mendimin. Okej. Ata burra që sulmuan në Keleta Liben, kush është kryetari i PD-s? Aty kanë qenë parlament. Po pse refuzon ti? Ti refuzon ti përgjigje se nuk ke përgjigje. Me pantollonash. Ti refuzon me grushta të shtëpisë fare. Ti refuzon sulmuan leadershipin e Partisë Demokratike. Ti refuzon. Për çfarë? Për protagonizëm, sepse po afrohen zgjedhjet lokale. I dash. Për protagonizëm. Je para kamera. Pse ke frikë ti thuash popullit shqiptar? Unë jam filani, unë jam kryetar i PD-s X-in. E kam thënë. Kë njëfti? Kë njëfti kryetar? Ne thua një kryetar në gjykatë është Lulzim Basha. Jo, jo, për ty, ti antar i PD-s. Për ty Demokratike në detyrë. Po ka dhënë dorëshë, po ti s'ke gjë. Ka dhënë dorëshë. Ja, pra po ti thot. Po ti ke 9 muaj pa kryetar. Ti thu thujën po ta them. Në gjykatë është Lulzim Basha. Po ta them. Në detyrë është Alibeja. Po pra.